Grupi i deputetëve të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet me në krye Shpëtimi Drizin i janë drejtuar zyrtarisht me një projekt deklarat Parlamentit dhe qeverisë për të nisur bisedimet me shtetin grek që më në fund pas 84 vitesh të abrogohet ligji luftës që vijon të ekzistojë mes dy vendeve tona, pavarësisht marrëdhënieve shumë të mira fqinjësore që ekzistojnë. Sigurisht që përfshirja e parlamentit ndërmjet diplomacisë parlamentare është një nxitje në forcimin e marrëdhënieve midis dy vendeve tona për të dhënë sa më shpejt fund një situatë absurde që vazhdon fatkeqësisht prej 84 vjetësh me abrogimin e ligjit luftës, gjendjes luftës dhe gjithë pasojat juridike që burojnë nga ky ligj. Kjo deklaratë Qeroi Drizi kërkon të përfshi parlamentin shqiptar për të gjetur rrugët e zgjidhjes edhe përmes ngritjes së një grupi të posaçëm. Nuk është i rezolut, sepse ajo nuk i drejtohet vetëm institucionet brëndshme, pra me kërkesën për të raportuar në lidhje me ecurin e çështjeve të ligjit luftës, por i adresohet dhe vendit qinj në formë një ftese për bashkëpunim që mund të nënkuptoj edhe themelimin e një grupit të përbashkët ndër parlamentar për t'i dhënë shtyz dy qeverive në zgjidhjen e kësaj qështje. Ftesë kreu i PD-s i drejtoj dhe deputetve të parlamentit grek. Projekt deklarat thuet që fton parlamentin e Republikës e Greqisë të mbështesin përpjekjet e qeverisë tyre për jetësimin e vullnetit politik të shprehur më shumë se një herë nga ministrat e jashtëm të Republikës e Greqisë për abrogimin e ligjit të luftës. Deklarativisht është kërkuar disa herë abrogimi i ligjit të luftës që ekziston mes dy vendeve tona. Edhe kryeministri Edi Rama në takimin me shqiptarët që pati në Athinë e cilësoi si një absurd që nuk duhet ekzistojë më.